Në sevitin e kaluar, produkti i fasules është tregtuar 250 deri në 300 lek kilogrami, si vjet ka shkuar në 500 deri në 600 lek të reja për kilogram me shumicë. Shkak i rritjes së çmimit, sipas specialistëve, është prodhimi i ulët, por dhe cilësor. Fasulja kultivohet masivisht në fushën e Malishit, por këtë vit luhatja e temperaturave solli një sër sëmundjesh për këtë kulturë, duke bërë që dhe prodhimi për këtë vit të jetë mjaft i ulët. Specialistët, por dhe fermerët thonë se pavarësisht këtij problemi, fasulja e Maliqit ka arritur të gjendet mirë në tregun vendas, por më së shumti në Kosovë e Maqedoni. Këtë vit ka patur treg, mirë po ka rënë prodhimi, nuk ka shumë prodhim. Sa keni prodhuar këtë vit, krahasuar me vit? Po, i bie gati 20 kg, 30 kg, 50 kg, sipas kushteve, më pak se vit. Çfarë ka ndikuar? Kushtet atmosferike, shirat që ranë aere kur ishte në qershor, ishte në lulëzimin fasulja. O të shmimi si është këtë vit? Shmimi mirë, ka patur rritje, ka patur godxha rritje. Këtë vit vajtën shumë, u rritën kostot. Duke filluar që nga nafta, këto plerat, si organiku edhe këto baza, plerimi bazë, u rritën ato të gjitha, kështu që erdhi edhe rritja e çmimit fasuleve. Si vjet, prodhimi është i ullët. Prodhimi nuk e kalon 2 kuintal për 2 lym. Ka kërkesa në treg, po momente, derisa nuk ka shumë kërkesa në tregun ton të brendshëm, jemi të detyruar të presim tregun e jashtë, sidomos Kosovare, Maqedonas. Neve prodhojmë fasulen trenare, sot për sot. Pjesërisht prodhohet edhe fasulja plaqe, kokër madhe. Në gjithë fushën e Malishit kultivohen 180 hektar me fasule.